Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në Koha për të folur. Unë jam Alivja dhe sot do flasim për bullizmin. Bullizmi është një dhunë psikologjike ose fizike e ushtruar vazhdimisht nga një grup individësh kundrejt një individi tjetër. Një studim I ndërmarrë në Shqipëri me disa mijëra anketues, nxënës, mësues dhe prindër, shënon se në 141 shkolla publike, një në 5 nxënës nga klasa e 4 deri në klasën e 12 janë të prekur nga bullizmi. Gati gjysma vuajnë nga bullizmi psikologjik, 35% nga I verbal dhe pjesa tjetër nga I fizik. Bullizmi si fenomen shoqëror po bëhet gjithnjë e më shqetësues, jo vetëm për fëmijët, por dhe për prindrit, për komunitetin, sepse fëmijët që preken nga bullizmi janë reflektimi së sotmes dhe përcaktues I të nesërmes në shoqëri. Bullizmi nuk ndodh vetëm në shkollat nëntëvjeçare apo të mesme, por edhe në fakultet, apo edhe në vendin e punës. Ndaj është rëndësishme të flitet për një temë të tillë dhe ne sot do të diskutojmë gjëra gjatë për bullizmin me pastor Klodin, si gjithmonë. Përshëndetje Alivje. Përshëndetje pastor dhe me dy të ftuarit tan. Përshëndetje Sara. Përshëndetje. Përshëndetje El. Përshëndetje Alivje. Mirë se keni ardhur. Dhe mund të bëni një prezantim që dhe teleshikuesit ju njohin pak më mirë? Po Sara. Atëherë un jam Sara, jam 21 vjeç, jam nga qyteti I Elbasanit dhe jam studente e vitit fundit. Mirë se dhe jam pjesë e bashkisë së Krishterë Elbasan. Po jo. Përshëndetje, un jam Joeti, jam 16 vjeç dhe studioj në liceun artistik Jordan Nisja për piano. Mirë se erdha. Pastor, sot do flasim për bullizmin, është një temë në fakt mjaft e sikletshme, edhe besoj që të gjithëve na ka ndodhur të jemi bullizuar apo të bullizojmë dikë pa dashur apo me dashje, edhe është mjaft e sikletshme në fakt, por duhet të flasim apo jo? Duhet të flasim. Në fakt, thjesht më shtu disa tek hyrjet që pate, bullizëm është duke bëhet jo vetëm jashtë në institucionet e arsimit, apo aty ku janë fëmijët, po edhe në kishë ka filluar ndonjëherë në ollën e mjetrive. Që jemi duke e parë si problem që është duke u rrit. Ka dalë jashtë kontrollit. Ose vjen e fute si trend në fakt tek të rritë, adin, pra gjithmonë për të bëhet. Por është diçka që duhet me u luftu, diçka që duhet me u ndalu, duhet me u kujdes. Fillon gjithmonë nga uni, pra nga vetja ime, duhet shikoj veten në radhë parë. Apo sulmoj unë diken, ose po bëj bullizoj diken, apo jam unë viktim një bullizmit, edhe pse jo për ta trajtu këtë gjë. Gjithmonë duhet pa vetja jonë së parit. Besoj tanë kina kalu për mes këti shtegut, ose disa mund tjenë duke kalu të kjo shteg, por shumë e fështirë për të rritë. Shumë e fështirë sepse lënë pasoja mrapa, ti thaj disa gjëna shumë të mira me vlerë, por impakti që lënë është merë shumë për disa të rritë. Shumë e vërtet, edhe në fakt në njerë ku flas me miqtë e mi në tavolinë kafe, për shembull, duket sikur tashmë bullizmi po përmendet më shumë edhe si shaka, okay, se po bëj shaka me një person, por ka njerëz që po vuajnë nga kjo gjë, ka njerëz që dëmtohen shpirtërisht, fizikisht nga kjo gjë, madje që të vegjël. Dhe pyetja ime e parë është për juve, ku jeni përballur për herë të parë me bullizmin që keni parë te dikush tjetër, apo dhe kur ju kanë bullizuar juve për herë të parë? Për shembull, un mbaj mend që të vegjël kur kemi qenë në klasë të dytë ose në klasë të tretë, kur fillonim t'i kuptonim gjërat pak, shikoje për shembull që dikush ishte pak më ndryshe nga ti, mund të themi edhe për gjëra krejt të vogla, si për shembull për dikë që përdorte syze, të tjerët fillonin e ngacmonin, apo dikush që nuk ishte I veshur mirë në klasë, të tjerët ndiheshin më superior, dha ishte pak më inferior se të tjerët, apo me vështirësi ekonomike dhe fillojnë me këto shakatet e pruara, por që kalojnë deri në bullizëm dhe jam e sigurt që ka qenë I tillë, po juve kur ka qenë hera e parë për juve? Po Sara. Edhe për mua, diku rreth shkollës fillore, më zgaboj diku që nga në klasën e dytë, klasën e tretë, që jam përballur me bullizmin, ndoshta nuk e dija me këtë termë, por që e gjej në gjërat më të vogla. Metalje, po, për shembull. Po, ashtu siç edhe ti, qoftë edhe atletet që dikush kishte veshur, ndoshta nuk ishin aq të bukura sa të moshatarëve, apo qoftë edhe me gjërat më të vogla që dikush kishte marr bukë me vete nga shtëpia dhe nuk kishte. Kishim tup të bënim bukë me vete, po shumë. Ka qenë ajo kohë atë. Edhe në këtë kohë jam përballur pak a shumë në këtë moshë, ndoshta 7 vjeç, 8 vjeç. Po ty për shembull personalisht të vjen ndërmend ndonjë rast? Me këtë rastin e bukës nga shtëpia, mbaj mend që ishte një periudhë që mami më bënte gjithmonë bukë me vezë dhe unë e merja për në shkollë edhe shoqet tallëshin apo bënin që shiko ka marr bukë me vete nga shtëpia, që është një situatë shumë e vogël, por që për atë kohë edhe unë përjetoja keq, po, se ndjehesha shumë keq për këtë gjë.
Sepse mendoja që shikoj pomtallin, çka ka që nuk shkon me mua, edhe pse ishte një gjë shumë e vogël. Shumë vërtet në fakt. Po ja, po për ty? Pak a shumë edhe për mua është pak a shumë e njëjta gjë si Sara, që është gjithmonë shkolla fillore, ne themi zakonisht që fëmijët janë të pafajshëm edhe fëmijët nuk dinë gjë, por që edhe tek ato fëmijët normalisht ndodh kjo konkurrenca ose ndryshimi, kemi të bëjmë shumë herë me ndryshim reputacioni, ose nuk di si ta them, domethënë që njëri merr bukë nga shtëpia, tjetri shkon edhe e blen. Disa nuk kanë veshje të mira, siç the ti, ose ndodhin shumë gjëra dhe aty ka qenë pak a shumë edhe përballja ime e parë, që shumë njerëz nuk kishin të njëjtat mundësi ose të njëjtat situata, po, kushte si të tjerët, edhe ndodhte kjo, që kam qenë edhe unë normalisht që kam marr pjesë te këto, dhe unë nuk e fshet dot, edhe domethënë është pak. E kuptoj shumë mirë. Pastor, po juve, kur ka qenë hera parë që ju vjen ndërmend, që ose keni parë një bullizëm që po ndodh apo që edhe juve mund t'ju kenë? Tani fillon që fëmijë edhe fëmijë më mend, domethënë pra ne thash lën pak pasoja ose në memorien e një fëmije që ndon shumë gjatë, pra një person që ndon shumë gjatë, prandaj më mend këtë gjë sepse na kanë dhimbt pak, na kanë bënë unike, që më mend fëmijë në kanë i shkurtër, jo shumë trup mall, i vogël, edhe ato çuditërisht shokë që rrishë ishin gjithë gjatë, më edhe kishin një talje, aty pici rukë, adin me kështu shprejhesh. Kjo më pa të bëmë unë i pakeq, por falim në zotit, nuk jam shumë i shkurtesh, jam normal. Por, ma i menda një situatë tjetër, që kemi pas një shok në shkollën e mesme, dhe a i kishë disa probleme fizike, që me njëherë, gjithë të rritë e klasës, shfrytëzonin këto probleme për të talë me të adin, edhe... Kam pas dy momente që jam një keq, ose ma mirë më thonë që kam gjithë vetin të përfshim. Një moment, unë isha pjesë aty në talë, personave që pëtalëshin, dhe pas taj kam shku në shpi dhe kam reflektu, sepse unë kisha fillu duke besu Zotin, duke lexu Biblën, dhe kam reflektu, wow, thashë, unë jam talë me një djalë që nuk po e mëron të kush. Momentin tjetër ishte kur ata doshin mu talë, unë me një herë kam dalë në kratë ti, dhe jam unu me i dalë Zotë. Me u bërë ai shoku që e nalon të të tjeret, edhe kam pa një ndryshim shumë të mallë, jo vetëm tek ai, por edhe tek vetja ime, pra duke se kur unë u qlirova nga to telashet e bullizmit, në atë kohë nuk e njifshim si term shumë, dhe në bullizm nuk ishte shumë, nuk existonte shumë si term, por sot përmenet, flitet shumë pak, ose ka fillu mu folë në për shkolla, të rritë e din, po prapë si prapë vazhdojnë e bajnë diska tjo. Ashtu është, edhe në lidhje me këtë, edhe mua më vjen ndërmend në periudhën e gjimnazit, shkollës mesme, kemi patur edhe neve një djalë i cili, domethënë, nuk ishte si të gjithë neve, mund të kishte ato problemet e tij, edhe duket sikur personat që bullizohen janë këta që janë pak më të urt, edhe patjetër që të gjithë prekemi nga bullizmi, jemi prekur në një moment caktuar, por personat më të sulmuar duket sikur janë këta personat që janë pak më të qeta, personat që po themi nuk dinë të mbrojnë vetveten. Edhe kjo është e keqja e kësaj gjëje, sepse vjen një pikë që ti bësh agresiv, edhe njëo dhe persona të tillë, të cilët janë bullizuar më përpara dhe e kanë ndier veten të pafuqishëm dhe inferior, edhe vjen një pikë në jetë kur ata bëhen shumë agresiv, madje edhe të dhunshëm. Shumë e vërtet, edhe është e dhimbshme në fakt. Mendoj se nisur dhe nga ne ka raste kur bullizojmë të tjerët, edhe kjo ndodh jo mbas edhe me dashje, por edhe pa dashur me një koment të tepruar që mund të bëjmë ndaj dikujt, edhe për shembull më vjen ndërmend një rast kur unë kem bërë një koment të tepruar për shembull për gjatësinë e një vajze, edhe kjo gjë pastaj çoi që edhe të tjerët fillonin të talleshin, edhe unë ndjeva shumë keq, sepse mbas është mirë që ta kontrolloja, mos ta kisha nxjerr ato fjalë nga goja, sepse u bëra shkak që të tjerët të merreshin me gjatësinë e asaj vajze apo atij personi. Po juve, si mendoni, si mund ta parandalojmë bullizmin, apo ju vjen ndonjë rast ndërmend, Joel? Rast sa duash, fat edhe kjo në fakt është për çfarë më shumë, po që për ta parandaluar bullizmi është temë shumë delikate. Pastori e preku përpara tha që po flitet në për shkolla, por që ajo që duhet të ndryshoj tamam nuk është atë shumë, mendoj unë, atë shumë sa flitet në për shkolla, është vetë psikologjia e njeriut. Do me thanë,
neve dëgjojmë do mbullizmin nëpër jargonin ton ditor, nëpër fjalët tona ditore, është thjesht okay, ti po i bën diçka dikujt keq dhe mos e bëj se është gjyna, apo mos e bëj se do ndihet keq. Por që nuk është kjo ajo që do e ndryshojë një person, pikrisht, nuk është kjo ajo që do e ndryshojë një person, nuk është kjo ajo që do e preku atë person në zemër dhe të thoj, mos, kjo që po bëj unë është gabim. Edhe mënyra se si do ishte mirë ta parandalonim është pikrisht ajo që quhet empatia, është kuptimi i tjetrit. Domethënë ti përmendë gjatësinë e një vajze. Kemi pasur raste kur ne talleshim ose bullizonim djem në atë kohë që i kishin flokët pak më gjata se tjerët, nuk ishte normale për neve, nuk ishte normale. Edhe ne nuk e kuptonim. Ne nuk e kuptonim edhe sot akoma vazhdohet nuk kuptohet, po që do unë do kisha dëshirë edhe kape shumë edhe nga pikpamja e personit që po bullizohet. Jo vetëm që mos e bëj se është keq, mos e bëj se ndihet kështu. Kemi pasur raste ekstreme, njohim gjithë raste ekstreme ku nga bullizmi kanë shkuar në marrje jete, në vepra. Shumë e vërtet. Sidomos kur është në moshën delikate, kur ti, më thënë, aq e kupton vlerën e jetës edhe vlerën e vetes tënde, në momentin që sulmohesh në këtë lloj mënyre, shumë e vërtet që përfundon edhe në akte të mëdha. Po Sara? Unë mendoj që ne si njerëz asnjëherë nuk e kuptojmë, le të themi, dhimbjen që ndikush e ka kaluar derisa e kalojmë vetë atë gjë. Edhe ashtu siç edhe Joeli që empati do të thotë që ti ta vendosësh veten në vendin e personit tjetër. Pra, si do ndjehesha unë nëse dikush do mbullizonte mua, po do mendoj diçka kundrejt meje. Dhe e di që tani në këto kohë që kanë ardhur njerëzit janë duke u përpjekur që ti flasin të rinjve rreth bullizmit, por mendoj që ndryshimi duhet filloj që nga ne të parët. Që nga unë e parë që jam duke folur, mund të ketë pas raste që qoftë edhe pa dashur ta lëndoj dikë, mund të kem komentuar për pamjen e dikujt apo për një veprim që mua nuk më zhdukur i përshtatshëm për dikë. Por në momentin që unë them diçka, një person tjetër më përkrah, dikush tjetër fillon e qesh dhe kështu fillon bullizmi. Dhe edhe me veten time, duke qenë që kam lexuar rreth kësaj teme shumë, edhe gjithmonë jam përpjekur që sepse instinktivisht ne si njerëz kemi atë tendencën që bëjmë një shaka më të tepërt apo themi diçka më shumë për dikë. Edhe instinktivisht e kam thënë vetes që po nëse dikush do ta bënte ty këtë gjë, si do ndjehesha? Edhe kjo gjë deri diku më ka ndihmuar që le të themi ta parandaloj pak ose qoftë kur unë jam në një grup me disa persona, mos të jem unë që iniciatorja. Po, ose edhe të qëndroj kundra kësaj gjëje. E vërtet. Dhe këtu fillon e gjitha. Pastor, çfarë thot Bibla në lidhje me këto që po përmendim? Shiko, Bibla na mëson që të dojmë njëri tjetrin. Edhe nuk përmendet fjala bullizëm, por përmendet fjala tallje. Edhe nëse unë mundem me lexuar disa vargje tani tek letra parë e Timoteut kapitulli 3. Këtu janë disa fjalë që apostulli Paul i thotë Timoteut, por tani bëhet fjalë për, po themi, për 2000 vjet më përpara. Edhe këto këshilla janë për të krishterët. Dhe më pëlqen që vllai tha ne duhet të flasim pak për ato persona që janë të bullizuar, jo për ato persona që i thojmë mos e bën, sepse për ato që mos e bën kemi një mësim shumë të shkurtër. Mos e bën këtë gjë, se s'bën, a din? Problemi është sepse shumica e trive janë viktime këtyre gjërave, por këto do të ndodhin gjithmonë. Do kanë më ndodhur gjithmonë edhe ne duhet të kuptojmë vlerën që ne kemi si çënje njerëzore përpara Zotit. Edhe nëse je një krishter, je një njeri që don Zotin me gjithë zemër, edhe je të shkuar në shkollë, shumë njerëz bullizohen edhe për besimin e tyre. Edhe bullizohen edhe për prindërit e tyre. Pra nuk është diçka mos tin personale fare, u çfarë prindë shkëti. Sponojnë, nuk janë drejtora, janë punëtorë të thjeshtë, apo e kuptoni, pra ne ndihemi keq në shumë gjëra, por apostulli Paul i tregon Timoteut disa gjëra këtu dhe thotë kapitulli 3 vargu i parë, thotë dhe dije kët në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do të jenë egoist, lakmues parash, morravec, krenar, blasfemues, të pabindur ndaj prindve, mos mirënjohës, të pa ullë, të pa dhemshur, të pa pajtushëm, shpifës, të pa përmajtur, mizër, që se duan të mirën. A shikoni, pra, ta në këto gjana, na i shofim duke në në klasë, në shkollë, dhe traltar, kokshkret,
fodull, dëfrim dashërs me fort, se sa të përëndi dashërs, të përëndishëm duke për muhues të fuqisë së saj, dhe nga këto të largoju. Edhe, apostu i palë në jep këtë këshilë një, duke thonë, këto gjana kanë me nëllë. Edhe e këshilë që unë mund të ashtoj këtu, për gjithë cilin që mund tjetë një viktim e këtyne fyrjeve, tadhjeve, apo lëndimeve që mund vina, është që nuk e pse mu mërzit, mon, ti je i përsosun, je fantastik, Zoti ka kryu mënyrë fantastike, lëni se që thojnë të tjerët, edhe unë e di se kjo mund tjetë, a, po sa shka të shkullaj, sepse unë e jetoj gjithë ditë, por është mënyrën se si një balafaqohemi me atë të fortin. Edhe më kujtohen për shembull disa shemuj në Bibel, më kujtohet Zakeu. Zakeu ishte një burr i shkurtër. Edhe shkurtabiç, i thojmë ne, kena paspas edhe një këngë, Zakeu ishte një burr shkurtabiç, në fik ishte hyper, por jo për fiç. Edhe Zakeu, pambarësisht pozicionit që ishte drejtori i tatimeve në atë kohë, pra ishte drejtori, ishte person me pozitë. Njëkohësisht ishte edhe më i urryeri, por kishte një defekt, ishte i shkurtër, nuk mund të takonte Jezusin. Edhe në moment që desh më shku me taku Jezusin, përveç se nuk e donin, ato kushtet që ai kishte nuk e lëshin për me pa Jezusin. Pa i bani gjithçka për me pa Jezusin, në momentin kur ndryshoi Zakeu, që e kuptoi që ka vlerë, ishte kur takoi Krishtin. Kurse mendoj gjaja më e mirë për një të ri është që me shku te Krishti. Në moment që lëndohet, që bullizohet, është me shku te Krishti. Edhe atëherë ka për ta kuptuar vlerën e vërtetë që ka në sytë e Zotit, sepse nuk është ashtu siç ato thojnë, ashtu siç djalli po e gënjen ato momente, i shpifur, i shëmtuar, i dobet, i shnosht, i gjat, i shkurtër, a kupton? Pra, të gjitha këto gjëra nuk është ashtu siç vjen ky pasqyrim përpara tynit, po është në mënyrën më të përsosur se si Zoti e shef. Dhe duhet më dal përpara si Davidi i doli Goliathit, domethënë mas me pas frikë fare. Edhe në që se mund të shtoj shumë shkurt një mënyrë e mirë për personat që janë duke u bullizu, për me trajtu, është duke vu veten barabar me të tjerët. Pra mas me pa veten ndryshe me të tjerët, sepse me një herë, në moment që një personit të thujen, shumë mund të thoshin, sa i vogël je, ose sa i shëmtum, ose që e ki ba këto flokë kështu. Edhe nëse unë mill shagojen, do i mersha gjitha këto me vete, edhe do shkosha në shpi, edhe do besosha këtë gjë, që unë jam i vogël, jam i shëmtum, kam flokë të këqij, apo kam këtë e kam atë, din, do i besosha gjitha këto gjëna. Por një moment që unë shkova tek Jezus, i kuptova që kisha vlerë, atëherë në moment që kisha një shok përpara, më thote, sa i vogël je, po i thosha, sa mirë që ti je më i gjatë se unë. Edhe ai metë kështu, po ti je shëmtum, jam pak i shëmtum, është e vërtet, po ti je fantastik. Pra, Biblia na mëson këtë gjë që mundet të keqen me të mirë. Por nuk na thot luftoj të keqen me të keqe. Në keshon ti me basi trim, sepse s'mundesh, ai është më i madh se ti. Zakonisht personat që bullizojnë janë personat që dojnë me mundi më të mirë, më të fort, ata mund të mos jenë fare, por gjejnë më të doptin e turmës. Për të treguar forcën. Për të treguar forcën e vetë. Shushi, ati i person është për të tregu, po, ti je i mirë. E por unë jam i keq, sa mirë gjithë, ti je i mirë. Po ti je i shëmtum, po ti je i bukur pra. Atin, edhe ke për ta pa që gjanët kanë me nërshu, e s'ka për të nga cmu ma, sepse shikon që ti nuk je i dopt në atë pikë. Edhe unë këshu kam gjithë një mënyrë zidhjet për të trajtu çështjen e bullizmit, po tham në jetën teme, apo në gjitha të tri që vinë e këshilohen, thojnë, pastor, unë e kam këtë problem. Edhe i tham, ti nuk e problem, a e ka i problem me ty, por ti s'ke problem me vetin. Atin, edhe ti vlerësoj atë, duje, se këshu në mësën Biblia me dashin i tjetin. Është vërtet në fakt. Po, në lidhje me besimin, për shembull, ju ka ndodhur që dikush t'ju ketë bullizuar në lidhje me faktin që jeni të krishterë për atë çfarë ju besoni? Dhe për shembull mbaj mend kur ndaja me miket e mia në lidhje me Krishtin dhe duke si diçka jashtë toksore, si diçka që i përkiste një epoke shumë më përpara, edhe fillojnë këto tallet e vogla, edhe në fakt më bënin të tkurresha, të ndihesha në siklet, më bënin që të mendoja, okej, mbase nuk duhet të ndaj më. Po juve ju ka ndodhur gjëra të tilla, Joel? Absolutisht që ka ndodhur. Do thoja këtë, që bullizmi në përgjithsi
ashtu siç tha pastori, nuk ke ti problem, e ka dikush tjetër, edhe në momentin që ti e beson, unë do thëja që ka të bëjmë shumë me psikologjin tënde, personalen. Në momentin e kësaj që predikimi tjerëve apo ndarja unë gjilit me tjerët, nëse ata nuk duan, nëse ato fillojnë tallen se u shiky ky me shime çamerrat ky, po ikmë pas se kemi kohë, se doon nga këto përgjigjet që i dëgjojmë rëndom, do thoja që duhet shikosh veten tënde edhe të mendosh, okay, këto po tallen tani me mua. Për mua kush ka më shumë rëndësi ose kush në fund të ditës kush do ketë për mua më shumë vlerë? Nëse do kenë shokët, nëse do ketë perëndia vetë, nëse do kem unë, edhe në këtë rast nuk po fus vetëm shokët, po fus edhe momente tjera të besimit, qoftë edhe me persona që nuk i njohim, qoftë edhe me ungjillizimin e përgjithshëm. Por që ne dim që perëndia është i madh, nuk na lëshon edhe në fund ditës, nëse disa shokë nuk duan të rrinë me neve, ose nuk duan gjerë ungjillin nga neve, ne kemi për detyrë t'i u themi, ato... Është vetja tyre, është po, edhe ne në fund ditës do kemi prapë Perëndin krahun ton, si që thot Davidi, nëse ai është me mua, kush do jetë kundër meje? Shumë vërtet. Pra, ajo që do të thuash është ndonjëherë duhet të dalim mbi situatën, mbi atë që po përjetojmë. Megjithëse është e vështirë, sidomos kur je edhe në moshë të vogël, mbase në adoleshencë, është e vështirë që ti kuptosh gjatë, është e vështirë që të shikosh përtej bullizmit. Ajo që ka rëndësi për ty në ato momente është si ta thaj persona të koment. Domethënë si po merren të gjithë për shembull me atë problem tek ti. Por ajo çfarë duhet të bëjmë pra është të përpiqemi të shikojmë mbi këto edhe se çfarë, siç the dhe ti, ka me të vërtet vlerë në fund ditës. Po Sara, kishte diçka për shtuar? Të vë drejtën, jam përballur me bullizmin, po në lidhje me çështjen e besimit, nuk e di, ndoshta kam qelluar në shoqëri të mirë, le të themi, po edhe gjatë nënvjeçares, edhe gjatë gjimnazit, gjithmonë miqtë e mi kanë qenë të hapur rreth besimit. Pra kur i kam fol, çfarë do lloj shoku, shoqë, madje kanë qenë shumë të nga ato që kanë qenë edhe pjesë të grupit të rinjve. Edhe miket e mia të ngushta, tani janë pjesë e kishës që vinë edhe janë të krishtera, edhe në këtë pjesë kam qenë shumë, le të themi, rahat edhe gjatë adoleshencës që miqtë e mi kanë qenë të hapur rreth besimit të krishter, pra nuk kam qenë bullizuar nga, le të themi, prej besimit apo prej ungjillit. Deri diku ka qenë pozitive. Unë më mend që jam tallë shumë nga shokët sepse masha Biblën në dorë. Edhe sikur ja ka një zemër aty na, ku dihen, po thoshin, da mu ba prifti. Edhe në fakt më nuk isha në një tendencë në atë kohë, për në një dëshirë të malë për të ba pastori, apo diqa, por sot zoti më ka thirë, jam i privilegju, më din, por majmen e kam vujt me të vërtet, sepse arrita, është diqa që në dhe ndomë, pra, në është asët s'kajnë shumë njerës Biblia ndorë, sepse i kajnë aplikacione në telefon apo diku tjetër, pra, përdojnë Biblia në këtë mënyrë, por atëherë s'kishim telefona me Bibël edhe përdorshim një Bibël si kjo. Edhe arrita deri në atë pikë sa e mështolla Biblën me diçka tjetër, sepse mbite turp para shokëve të shkoj me Bibël në dorë, e fillova duke e vujt, por në fund të ditës, ose tamam më desh ca kohë për ta kuptu këtë gjë, edhe bekimi që kisha në jetën time ishin persona që kisha afër. Pra, pasi unë kaloja të këshokët e mija, ata u talëshin me mu për Biblën, mëra pashosha të këdisa të tjerë, që ishin vlejzën e mota në besim, ato me njëherë e vushin e re që unë kam një probleme, dhe persona që kisha ofër më ka një nkuraju shumë, duke më thanë që nuk është një problem për ta marrë Biblën. Problemi është për atë që si pëlqen Biblia, ja për ty, që sa ti si pëlqen, oke, okay, është problemi ti. Edhe aty pas ta i filloj duke marrë zemër, sepse ta shprit, kjo është gjaj ma shtaj që unë kam, është fjala Zotit, unë e du fjallin e Zotit. Edhe kjo u këthy pastaj në më forcë të kun. Pra nga një dopsi ju ba një pike fort të kun, sepse në momentin e parë që një shok më thote, i shive ti me Bibel, sepse fillen me këtë shprejen, i, adin, edhe ne, unë kam një djalë 5 vjeç, edhe i mësojmë që tani që nuk duhet i thush shokve, i, sepse nuk ban. Edhe në moment që fillojnë kështu, unë me njëherë e gjasha Biblin më në pa, i thosha, po tja, e din si që ka më rëndë këtu? Edhe, ato ishin shumë kurios pastaj për ta ditë se çka ka më rënë këtu. Edhe kështu Zoti e përdori që unë mendoj ungjillin me miqtë e mi. Edhe por është shumë e rëndësishme se me kë ti ndon këto gjëra. Edhe nëse je duke kalu probleme për shkak besimit,
vërteta dhe duhet me ditë që nuk është çudi, nuk është diçka e re. Jezusi na lajmëroi në fjalën e tij që ju do të kaloni të lashe për shkak besimit, do të kaloni përsekutime, sharje, vujtje për shkak të besimit ton. Nuk na thot në Bibël Jezus Krishti që për shkak se jeni bërë krishterë do të jetë gjithçka okay, do t'ju respektojnë gjithë bota etj. Jo, do t'ju urrejnë thot për shkakun tim. Kështu që ca gjëra ne edhe mund t'i hupim për shkak të besimit ton, por çfarë ka më vlerë është Zoti në jetën tonë. Edhe në jetën e tjerëve patjetër, por personalisht kjo ka më vlerë. E para dhe e dyta është me kë i ndajmë ne këto detaje. A është një person që ne ndajmë këto probleme që ne pohasim, sepse nëse nuk i ndajmë dikë tjetër, atëherë pastaj është shumë e vështirë. Po, është e vështirë për të kaluar veten. Shumë e vërtetë. Mirë, sipas përkufizimit të studiuesit australian Ken Rigby, thuhet se bullizmi është një dëshirë për të dëmtuar tjetrin, një veprim që lëndon një disbalans force midis personave. Një përdorimi pa drejti forcës, një kënaqësi e dukshme agresorit si dhe një ndjenjë e përgjithshme e të qenit mbizotërues ndaj viktimës. Dhe kjo është ajo çfarë bën bullizuesin të frikshëm. Ata duket sikur ndjejnë kënaqësi kur tallen apo përbuzin të tjerët, pra sikur argëtohen. Juve ju vjen në mend ndonjë rast nga ndonjë bullist i cili ndihet i fort apo që është ndier me të vërtet me pushtet mbi atë person, duke e bullizuar, duke e tallur, Sara? Mendoj që në pamjet parë, kur ne shohim një individ që është duke bullizuar, ne na jepit ideja që është një individ shumë i fort, që s'ka asnjë problem, shumë i sigurt në vetvete. Po, nëse shef thellë në psikologjinë e këtij individi, mendoj që këto individ janë shumë të pasigurt me veten e tyre. Dhe që në momentin që një individ e gjen forcën duke ul dikë tjetër, mendoj që këto individ janë të pasigurt për veten e tyre në fillim. Dhe jam hasur me shumë individ në shoqërinë time që kanë shumë dëshirë pra janë bullizues, edhe mendoj që këto individ edhe me sa janë hapur apo kanë folur me to, pra janë përpjekur që deri diku këto individ më hapen, janë persona që kanë pasur shumë lëndime në jetën e tyre. Edhe mendoj që instinktivisht njerëzit që janë të lënduar me veten e tyre përpiqen që të lëndojnë të tjerët, sepse kjo është diçka instinktive, pra si një le të themi mekanizëm mbrojtës që çdo individ ka. Dhe gjithë të persona që bullizojnë, që unë kam folur dhe jam pasur në jetën time, o kam pasur lëndime të thella nga familjarët, o kam pasur lëndime nga persona të tjerë dhe këto gjëra vijnë zinxhir. Pra, nëse dikush më bullizon mua, nëse unë nuk e menaxhoj veten time, instinktivisht unë do të dua që këtë lëndim që kam, t'ja kaloj dikujt tjetër. Dhe kjo gjë pastaj vazhdon person pas personi, derisa do të jetë dikush që ta thyej atë zinxhirin, pra atë rrethin që është duke vazhduar. E kuptoj shumë vërtet. Po Jael? Pëlqeu shumë ajo që tha Sara dhe ajo që the ti në fillim, që pjesa e bullizmit, domethënë është temë unë duhet quaj shumë abstrakte, sepse ka të bëjë me psikologjinë e njerëzit, edhe të gjithë normalisht e dim që kemi psikologji të ndryshme, po që bullizmi nga njëra anë na lidhet dhe na bën gjithëve njësoj. Edhe Sara përpara e përmendi, edhe ti në fillim e përmendi që s'po di asgjë fjalët e duhura, nëse dikush është i lënduar edhe bëhet agresor ose fillon kapat pjesën e do që ta shfryj diku, do që ta gjej diku, është instinktive për njeriu që ajo që i mungon ta mbushi. Ne kemi çdo lloj mangësie të ndryshme, domthonë kemi persona që ndoshta nuk kanë pasuri për shembull, edhe dëshira e tyre më e madhe është të kenë pasuri. Kemi disa të tjerë që nuk kanë shëndetin, edhe gjithçka që duan është mos kenë asgjë tjetër, thonë vetëm të kemi shëndet. Këto persona të tjerë mund të mos kenë pasur mbështetje nga familja, mund të mos kenë pasur drejtën ose mund s'ken ndjerë dashurin që duan, edhe ky boshllëk pikrisht, ky boshllëk shkon edhe shfryhet diku, sepse atë sa mbajmë, vjen një limit edhe nuk mban dot më, edhe sa do që e mban, diku do t'a shfrysh më vonë, edhe është pikrisht kjo që e shfryn të këtjerët, që normalisht nuk është mirë. E kuptoj. Në fakt, në përgjithësi, po edhe neve sot këtu po flasim për bullizuesin dhe për të bullizuarin.
po ai syri jashtëm, po neve vetë, a kemi ndikim neve, a duhet ta parandalojmë ne bullizmin kur po ndodh, a duhet të ngrejmë zërin apo të ngrihemi në këmbë, që themi stop ndaj kësaj gjëje. Ju ka ndodhur që më tregoni ndonjë rast specifik nga jeta juaj kur keni parë një bullizëm që po ndodh dhe kush ka qenë reagimi juaj, qoftë për mirë apo qoftë për keq? Sara? Gjithë se cili vërnesh me ndoj që jemi këtu, kemi pas raste që ne kemi qenë aktualisht në, dhe temi në një situatë të tjilë. Edhe, unë kam disa situatë, po një që po më kujtohë tani, ma dhe ka qenë me shoqërinë e kishës, sepse si të shratë pastori që kjo gjë është duke u shfaqur edhe në grupet e të rive, apo në shoqërit e kryshtera, që pa ishim në tavolinë edhe erdi dikush tjetër edhe Dëmëdhëm, nga pamja që këj person i kishte, dikush ta një koment, dikush tjetër e pasoj, edhe filloj shakaja. Edhe mendoj që, por nuk ishe shaka në kuptimin pozitiv, u kështu e Natalia. Edhe mendoj që gjithë se cili për nesh, ka një ndikim në këtë gjë, duke qëndruar fort, për duke refuzuar këtë gjë. Edhe ajo që unë bërë, që absolutisht nuk qesha me këtë situatë, por edhe thash opinionin tim që çdo kush, është ndryshëm edhe çdo kush ka të drejtën që të vishet apo të ketë atë lloj luku që ati apo i pëlqen. Edhe çuditërisht edhe personat që ishin aty filluan pastaj edhe të përkranin, e thoshin po ke të drejtë, për shembull mua pëlqen kjo gjë, diku tjetër kjo gjë. Por që qoftë edhe një fjalë vogël që ne themi mund të ketë ndikim në le të themi atmosferën që krijohet, sepse nëse dikush të diçka, dikush tjetër dhe ta pasoj dhe këshu vazhdo në kjo gjë. Por kjo ka edhe në kuptimin e kundër. Pra nëse ne themi diçka për të mbrojtur dikët, do ketë një person tjetër që do të përkraj dhe kjo gjë do të vazhdoj. Pra në njërë është ka që thjesht, të shumë të flasë. Të qëndrojnë, po. Në base ju gjithmonë vin argumentet, kundër argumentet kështu që pozitiv, në base vin edhe negativ, por prapse prap, është ka që thjesht, të duhet që të thuash mendimin të në, se atë të shfarë ti mendo se duhet bërë në atë moment. Po, Joel, po ti si mendon? Nuk duhet të reagojmë emocional, po që për para unë përmenda empatinë dhe unë kam personalisht jam lënduar shumë nga bullizmi që më është bërë mua, edhe unë sot në shkollën time, në klasën time, po flas për rast personal, kam persona që bullizohen. Edhe kjo mendoj vjen nga që njeriu ka krijuar një siluet ose ka krijuar një ide e përsosurës, që sa që është e mirë, është edhe e keqe, sepse normalisht nuk ka asgjë të keqe që ti të kesh një vizion perfekt edhe të duash të kapësh atë. Por që, po që në momentin që dikush nuk e realizon këtë vizion, ai person hidhet poshtë. Unë kam vuajtur personalisht nga bullizmi për pamjen time, sepse nuk përshtatesha me atë figurën e përsosur i gjatë, me muskuj, i madhë, si burra, apo nuk di si të shpjegoj tani, i zgjuar e tjerë, edhe personit që kam unë në klasë është ka prapambetje mendore, edhe kjo prapambetje nuk futet tani tek kjo figura e përsosur, edhe është e shmangin, ky nuk bën. Edhe fillon bullizmi pak nga pak, ti s'bën, ti s'di, ti s'ke, pastaj fillon edhe gjëra më të rënda, ti s'duhet të jesh këtu, ti s'duhet të ishe fare. Edhe ajo çka kam bër unë personalisht është që duhet kuptuar që nuk është faja ti personi. Unë kam thënë vetë, pse po më ndodh mua? Çka kam unë ndryshe nga të tjerët? Pse duhet të ndodhë të kjo mua? Edhe ai person ndoshta thotë sot njëtën gjë me vete, çfarë kam unë, çka kam bërë unë që po e përjetoj këtë? Vërtet. Çka kam bërë unë që po e përjetoj këtë? Edhe ajo çka kam bërë unë gjithmonë është ti rrish afër, edhe ti thuash që shiko, është e vështirë, absolutisht që është e vështirë, askush nuk mund ta mohoj, po që ti nuk je vetëm. Ke raste konkrete si puna jote që ty të duan, të kuptojnë, edhe nuk ka pse të kesh frika, po të kesh të mos ishi sigurt në vete për atë që ke, sepse nuk ke bërë asgjë për të merituar atë që je sot. Edhe kemi Biblia më pëlqen shumë sepse çdo histori e Biblës mund të lidhet me çdo gjë sot. Shumë bullizues ndoshta nuk kanë pasur dashurinë familje,
Jezusit, vlezërit e Jezusit vetë donin që Jezusit vdiste, donin që ta vrisnin Jezusit, vlezërit e ti. Edhe kemi mora këtë shembull sepse në Bibël ka një rast për çdo kënd që është rast konkret. Është pastori tha përpara që është shumë e vështirë që apo është e thjeshtë thjesht ta thuash. Unë nuk un jam më i mirë, un jam kështu është thjesht ke nevojë gjithmonë për një rast konkret që ta shikosh. Perëndia absolutisht që është me ne, edhe ne gjithë e dimë që ai është forca jonë më e madhe, por që normalisht përveç atij neve vetë si njerëz, natyra jonë kërkon diku ku të kapemi, kërkon një figurë më të lartë, edhe ose një figurë që ka kaluar të njëjtat gjëra që thuash shikoj se nuk jam vetëm. Gjithë puna është që nuk jam vetëm. Edhe don thjesht do thoja që ajo që të bëjmë përveç empatisë, po që nuk mund të ndikojmë atë shumë tek tjerët, ti bëjmë njerëzit të kuptojnë që ky person që po e tallni që mendonin që është vetëm apo mendonin që është më i dobët, e para nuk është i dobët, edhe e dyta edhe sikur ti jet, jam unë me ta. Nuk ka nevojë. Nëse nuk e doni afër, nëse nuk ju pëlqen si flet, nëse nuk ju pëlqen, nuk ka nevojë ta tallni, nuk ka nevojë ta shani, thjesht qëndroni larg, mos i flisni, nuk ka nevojë të mbani shoqëri me të. S'ka problem, do rri unë afër ti. Shumë mirë. Faleminderit shumë jo që ndave me ne atë eksperiencë. U preka dhe ndërkohë që po e dëgjoja edhe shumë inkurajuese. Plaga e madhe, plaga e madhe e kësaj shoqërie është që ne i shohim gjitha këto duke ndodhur, por kemi një përgjigje shumë skandaloze duke thënë që nuk është puna ime. Mhm. Edhe mund të shohim duke ndodhur diçka, nuk është çështja ime, nuk është problemi im. Mendoj që është problemi im që çkem me të, sepse nesër mund të jetë djali im aty, nesër mund të jem unë në vendin e tij. Edhe nëse nuk reagojmë shpejt si shoqëri, si shok, si miq, si vëllezër dhe motër në kish, atëherë ajo e ligë e vogël do marrë një hapësirë shumë të madhe në jetën e atij personit. Por për gjithë ato që janë të bullizuar, pra nëse mund të quajmë pjesë këtyre sulmeve, duhet të mbështet shumë vllajin, me të vërtetë ato është një shumicë e madhe që nuk është dakord me atë sulmuesin apo tallsin. Mm-hmm. Pamërsisht se ndoshta nuk e shprehin, por shumica janë dakord me atë person që mund të ketë një problem të vogël. Vërtet. Edhe unë do më shtu këtë gjë që nuk ka asnjë person pa probleme. Edhe ti ndoshta që bullizon dikën apo duket vetja i fortë, mund të kesh një problem, e ke se s'bën. Edhe unë kam një problem. Edhe prandaj kemi ta nevojë për me dalë përpara Zotit si të barabartë. Edhe ne si shoqëri duhet marrim një farë mënyrë të frenat në dorë, nëse mund ta çojmë këtë mënyrë edhe ta ndalojmë këtë gjatë gjithë bashkë duke reaguar më një herë. Nuk duhet me domthon un jam kundër asaj idesë të privatësisë punëve personale kur bëhet fjalë për diçka të tillë. Prandaj un i nxjesh gjithmonë jo vetëm të rritë, sepse nuk është problem vetëm me fëmije me të rritë, është zërushëm, edhe në kohët e sot me është bëhet diçka virtuale, nuk është vetëm balë për balë, mm-hmm. Pra, ke një telefon, ke një grupë në WhatsApp, edhe mjafton të futesh aty, edhe një foto talen, me një mesazh, me një foto, me një video, pra, ideja për ta gjithë njërën është plot e male, por edhe ideja për ta shmangë është ma e male, sesa, e për ta eliminu është ma e male, sesa sulmi. Unë do kësha këshilu shumë fort që ato persona me nda gjanët me dike tjetër edhe ne që jemi jashtë me njëherë me u bashku me ato persona jo duke i trajtu si me keqarë dhe gjina që ose më të përdori këtë si shpreje por duke i dash, duke i vlerësu për qëfar janë e qëfar kajnë edhe duke i dhënë dashurinë e Krishtit. Kjo gjë ka për të shëru zemrat edhe ka për të ngushëllu zemrën e ati personi që mund t'jenë i lëndumë. Mendoj që Zoti na ka bërë mënyrën më perfekte që ekziston, secili nga ne. Dhe mu më vjen mend një vllai tha në Bibël, është shkruar me çdo gjë që ne na duhet. Direkt më erdhi në mend Jezus Krishti në kryq. Aty në kryq që ishte, kishte disa njerëz të poshtë që kur e imagjinojmë fuqinë e atij ushtarit poshtë me fuqinë e Jezus Krishtit si biri i Perëndis, ai ishte një avull në gjemë, thot fjalla përënis. Kështu është fuqia jo, ne? Si një pik ujit në oqen. Ka që i rëndësishme më njështaj. Por ai person tani, po talë të Jezus Krishtin, duke thonë, ha, nëse me të vërtet je biri përënis, zbrit poshtë. E ma një mend të detaje, zbrit poshtë. Jep urdhërn, thuj diçka. Pra, kërkonin që ky me zbulu, por aty fillojnë duke e talë Krishtin. Rrugës nërko që po mante kryqin tem, edhe kryqin tanë,
me gjitha ato lëndime dhe vujtje dhe probleme, Jezusi po e mante në shpatat e ti, gjithë bullizmin që mund t'jenë ba, Jezusi po e mante në shpatat e ti, aty rrugës njerëzit po e shpështynin, po e shanin, po e lëndonin, edhe duke ditë që Jezusi po i shifte gjithë, edhe po shifte gjithë atë mlefat e inat që kishte në zemër njerëzit, edhe thjesht ai dovdiste në kryq për të gjithë. Si për atë që po e shante, si për këtë tjetrin që nuk po fliste fare. Tani jena pjesëmarrës me mëkatin ton në vdekjen e Jezusit. Por tani kena mundësinë me kenë pjesëmarrës në shpërblimin që Jezusi jep, në shlyerjen e mëkateve për shkak të kryqëzimit të tij. Kështu që gjaja më e mirë është mendoj unë me shku te Krishti. Gjaja më e mirë tjetër është menda me pastorin tënd, me një drejtues në kishën tënde. Problemin që ti ke me shokun e ngushtë apo me dikë tjetër rreth rrotull tejet, edhe për ne të tjerët që jemi komplet jashtë që thojmë se është puna jonë, po e përsis edhe një herë dashur miq, është puna jonë që shkemi te. Ne duhet të reagojmë me një herë sapo të shohim një rast bullizmit në shoqërinë tonë apo në mes fëmijëve apo me prindrit, duhet të reagojmë me një herë. Dy mënyra është shumë e rëndësishme, duke marrë pjesë e duke distancuar atë person e duke u mbrojtur atë person. Edhe mënyra tjetër është, unë mund ta them këtë mënyrë, që thjesht mos u bën pjesë me tallësit. Kështu na thot fjala e Zotit. Mos u bën pjesë me tallësit, por duj edhe shpreh dashurinë e Zotit. Kjo është shumë e rëndësishme. Është vërtet. M'falni se vazhdova ndava më një herë diçka, por u preka shumë edhe nga rasti që vllai ndavi, edhe më një herë më bëri të pamë. Ishte ndryrje me vonë, patjetër. Jemi sy e vesh, gjithashtu është edhe momenti për të ndarë dhe mesazhin. Për post. Në fakt mesazhin nuk e di se çfarë mund të them më shumë, por do më ndaj një pjesë nga Ungjilli i Gjonit, kapitulli 16, vargu 33. Thot ju a kom thënë këto gjëra, që ta keni paqen në mua, në bot do të kini mundime. Ma troqë se ka që se nga thot Zotit, s'ka për qenë e letë. Por, shikoni që thot tu, merë një zemër, kurajo, unë e munda botën, thot Jezusi. Edhe, Jezusi është me ty. Nëse ti e duke qajtë, a është duke qajtë me ty. Nëse ti ke nevoj për forcë, a është forca jote. Sepse ai ka provu të gjitha ndjenjat tuaja. Jam i sigurt që në këtë moment e nosha i duke thënë, por s'kupton kërkush. Si se din kërkush se si jam unë mërë në zemrës teme. Jezus Krishti e din. Ai ka ba provë çdo gjë që të ka nolë ty. Ai ka provu mjetën e ti. Edhe pra na i vdish në kërç. Vetëm për ty, miku jem. Edhe për gjithë ne e tjertë. Fjallë e Zotit thotë shumë qarë që kush do që i besën ati me gjithë zemrë, do shpëtohet. Do të shlirohet nga këtë gjana. Edhe kurajo, nuk je vetëm, je fantastik, je i përsosën në sytë e Zotit, edhe në sytë tonë, edhe na të dona shumë, edhe ka njerëz rreth rrotull tejet, vetëm hapi sytë e shikoj, mos shiko vetëm problemin, mos shiko atë që të vjen si i mall për para tejet, por nuk është hiq i mall, sepse më i mall është ai që është në ty, që saj që është jashtë tejet, Zoti është në zemrën tonë. Kështu që kurajo, forca, edhe shiko për para, Zoti ka një plan të mrekullueshëm për jetën tonë. Faleminderit pastor për mesazhin që ndave me ne. Faleminderit dhe juve që keni qenë të pranishëm, ishit me vërtet inkurajim dhe bekim për ne. Faleminderit. Bullizmi po lëndon miliona njerëz çdo ditë. Po si mund të jemi mbrojtje për viktimat e bullizmit dhe të mos qëndrojmë indiferent? Kjo është arsyeja që un kam zhvilluar një bisedë me Davidën, psikologe, për të na ndihmuar të gjithëve. Jemi në një lidhje në Zoom me Davidën, e cila është një punonjëse sociale për disa vite tashmë dhe do marrim disa këshilla dhe mesazhe nga eksperjenca e saj për temën e bullizmit për cilën po trajtojmë në studio me të ftuarit tan. Përshëndetje Davida. Përshëndetje Alivia. Faleminderit shumë për ftesën. Mirëseerdhe, jam shumë e gëzuar që të kemi në program edhe mezi po presim që të drejtojmë pyetjet dhe të marrim përgjigjet nga ana jote. Shpresojmë që t'japim këshilla dhe ide të mira rreth kësaj teme që është në fakt e shumë e nxehtë për adoleshentët, por edhe për prindërit, se dhe ato kalojnë sfida kur fëmijët preken nga bullizmi.
Ashtu është në fakt edhe. David, a nisur nga eksperienca juaj si punonjëse sociale, çfarë do konstatonit në lidhje me bullizmin si fenomen? A mund të veçoni ndonjë rast cilin keni trajtuar gjatë këtyre viteve për ta ndarë me ne këtu në studio? Po. Në fakt është shumë event që shumë emision apo program apo mediat janë duke i dhanë zakti fenomeni, sepse shumë herë lehet në heshtje, por heshtja në fakt zgjat pasoja tek persona që janë viktima të bullizmit. Dhe mendoj që është koha duhu që ne flasim dhe të japim këshilla, sepse fëmi që bahen bullista apo fëmi tjerë që bjen prej bullizmit, të kenë ku me u drejtu dhe të marrin orientime, qofë me një programi, apo qofë me një emisioni që ato mund të dëgjojnë, dhe shpresojmë që kujoni të jetë një tillë që i nxit edhe i inkurajon që heqin dorë ndoshta nga fenomeni i bullizmit, apo të marrin zemër dhe mos të jenë preh e bullizmit. Tani nga eksperienca ime personale dhe nga puna që unë kam ba me tri, me fëmi, në target grupet ndryshme në për shkolla, në qytetin ku unë punoj në Shkodër, kam konstatu dhe kam trajtu raste të fëmive, të djemve dhe të vajzave që qoftë atyre që kanë shkaktu bullizëm, por edhe atyre që kanë qenë prej bullizmit. Nuk ka shumë ditë që unë kisha një adoleshente e cila më referu që sa shumë është dëmtu nga bullizmi, nga ato fjalë fyse, nga ato gjeste, nga ato sharje apo kërcënime që ka marrë nga bashkëmoshatarët e saj. Dhe të ndiqoshe fjalët e saj, zemrën e saj dhe mendimet e saj sa larg kishin shku për negativitetin e jetës apo në njerëzve. Në fakt ishte si një alarm shumë madh të na thënë edhe se ju të rritur ku jeni, ju të rritur çfarë jeni të ba, na vëreni, sjellni kryetin nga ne dhe na shihni me një sy tjetër dhe na ndihmoni, na mbështesni se disa gjëra ne kena të fshehura dhe nuk dim ti nxjerrim t'ju a themi. Në fakt këto persona që projetojnë bullizëm në duhet shumë që të kenë persona pranë, të kenë persona që i ndihmojnë, të kenë persona që kuptojnë ata që aty janë të kaluar, që i japin zemër, që i japin forcë që ato të dinë me vlerësu veten dhe fjalë që ju vinë nga ato persona që ushtojnë bullizëm mbi të, mos i marrin si të mërqena, mos ta barazojnë veten me fjalë negative që ato thonë. Që rrisin dhe dëlerësimin, që rrisin besimin që është dikush pranë tyre që i ndihmon, që i danë, që i vlerëson për atë që janë, jo për atë që tjertë kërkojnë që atë tje. Dhe në fakt ajo që unë jam përpjek i bajme këtë vajza të reja dhe këtë djemë, është rrisë besimin që atë të kjenë vete dhe të shofin vetën si persona të rëndësishëm. Persona që kanë vlerë këtë në tokë, persona që kanë një identitet veçantë edhe nuk janë fakt ashtu si tjerë i portretizojnë një fjallë, apo si që i tipizojnë, apo ishin një strojnë në fjallë negative, apo qarja, gjesta, sulmime. Pra, jam mënu me punu me pjesën e vetë vlerësimit edhe mi thanë se ti e rëndësishëm edhe ti e veçantë, pavarësisht çfarë të tjerët thonë për ty apo ushtrojnë dhe ty. Ashtu është në fakt, është e dhimbshme që shumë fëmijë bullizohen, por mendoj se shkolla dhe institucionet të ndryshme kanë një rol këtu. Dhe pyetja ime është, a janë ndërgjegjësuar shkollat, institucionet për referim të fëmijëve apo të rinjve të prekur nga fenomeni i bullizmit, që ta trajtojnë këtë gjë në vende specifike, në shërbime specifike, si psikolog, punonjë social? Shkollat vitet e fundit kanë strukturën e ty në shërbimin psikosociali. Janë fot në shkolla psikolog, punoj social, oficer social.
por nuk është numri, po themi noshta nuk është numri I duhur, sepse një psikolog ka përpunim social ka shumë shkolla. Dhe nuk është në gjenje që të përballohet apo të vetë të rejë çdo lloj detaj shqetësues tek nxënësit apo problematika që ato kanë. Tani besoj dhe mendoj që shumica mësuesve janë të informuar dhe kuptojnë simptomat apo ato shenja që tregojnë fëmijët kur janë duke përjetuar bullizëm. Por nuk kena, do të them këtu nuk kena ndërgjegjësimin e duhur apo nuk kena strukturat e duhura që fëmijët të referohen në fakt te specialisti I duhur dhe në kohën e duhur. Dhe kjo është një ndër pikat në fakt që shkollat tona ju mungon ndërsi eksperiencë referimi apo delegimi I tek një specialist për një problematikë caktuar për një fëmijë që ato hasin më shenja të vështirësisë që kanë për të bullizëm. Por ka dhe raste kur vërtet mësues vërtet kompetencave të tyre marrin guximin edhe e çojnë më larg edhe kontribuojnë në përmirësimin e gjendjes psikologjike, menore dhe fizike të fëmijës I cili po kalon përmes atyre vështirësive që sjell bullizmi. Në fakt, Davida, dy rolet për cilat flitet më shumë kur diskutohet për këtë temë, janë roli ati që bullizon dhe personi që bullizohet. Por harrojmë shpeshherë që ka edhe një rol tjetër që është ai vëzhguesit, ku përfshihemi ne në rastet kur shohim që përreth po ndodh një fenomen si bullizmi. Si reagojmë ne? Davida, kush është roli I vëzhguesit në këtë rast dhe si duhet të reagoj pala e tretë në momente të tilla? Në fakt, kjo roli vëzhguesit asnjëherë nuk noshta nuk vehet në qendër të vëmendjes apo diskutimit kur flitet për bullizmin. Edhe shumë faleminderit për mënyrën se si e ke formuluar pyetjen. Edhe në fakt është rasti për me vënë në pikat kryesore personin vëzhgues. Personi vëzhgues ka shumë përgjegjësi, ka shumë rol, ka edhe ka shumë rëndësi. Sa është I vetmi ai që shikon gjithçka dhe rrin pasiv. Është ai që dëgjon, është ai që vështron, edhe është ai në fakt që duhet këtë fuqinë edhe delegoje, edhe të thoje, edhe të mbështese, edhe tjetë personin në fakt që mbran. Por në përgjësi, sidomos në ambjentet e shkollave, duke marrë parasysh se persona që ushtrojnë bullizëm, ato vijnë nga një problematikë të caktuar. Edhe persona që janë vëzhgues, në fakt, menojnë që është më mirë të heshti, që dhonë mos të jenë pastaj pjesë e bullizmit. Se personi që ushtrojnë bullizëm është gjithmonë ai që dominon. Është ai që me hirë ose pa hirë do të marrë qendrën e vëmendjes. Është ai që manipulizon bisedet apo është personi që është mbi krye të të gjithëve, që ushtron qoftë me dashje, qoftë pa dashje, qoftë me zotësi apo pa zotësi, ai ushtron një lloj presioni mbi gjithë tjerët për të vënë dukje cilësitë të tij në fakt, por që është rruga më pa duhur cilën ai është të përdor. Dhe vëzhguesi në fakt ka frikë këto. Ka frikë dhe në një farë mënyre a e zgjell me një rahat vetë dhe nuk zgjell që të bëhet një dorë në mbështetëse për tjetrin. Dhe në fakt, unë të dosha më thanë aty në personave që janë vëzhgues, mos jenë vëzhgues indiferent. Ti jenë vëzhgues që nështë me një fjallë që të thonë, nështë me një dorë që mbështesin, nështë me një përbalje me ata që ushtronë bullizëm, më të ndryshoj e jetën e dikuj tjetër. Vëzhguesi indiferent në fakt është ai që po thot edhe po lejon që të ushtrohet bullizëm. Është ai që po thot po, bullizmi duhet jetë. Në është nuk ke fuqin t'i vetë për me pengu bullizmin, por t'i ke fuqi për me thanë fjallën. Fjallën e mirë të personi që është në presionin e bullizmit, por dhe një fjallë ndryshet e personi që po ushtron bullizëm. Në fakt, bullizmi mendoj që është bërë hap për shkak që vëzhguesi është indiferent.
vëzhgusi nuk flet. Vëzhgusi është ai që rrin heshtje edhe nuk raporton asnjëherë. Mënaj mënaj që në fakt ka arkoha, gjithë ne që këna qënë vëzhgus, gjithë ato që ka nejtë në heshtje, të marrë një gudzim edhe të njëmojnë ato që janë prej e këti fenomeni. Njëmojnë se vetëm zemra të në fëmive, dinë se në qërë gjanje tashtë. Vetëm ato prejnë që jetojnë me fëmi që përjetojnë bulizë, arrinë me kuptu se sa e rëndësishëm është roli i vëzhgusit dhe një fjalë e tyre ndryshon botën, ndryshon të ardhmen, ndryshon një fëmijë, ndryshon një familje pastaj të ardhmen. Pra ne na duhet që ti na vëzhgus me guxim, vëzhgus që bëjmë diferencën dhe vëzhgus që reagojmë, jo vëzhgus që heshtim edhe struk në tërhatin tonë. Shumë e vërtet në fakt edhe mbas ashtu siç tha dhe ju, ky është arsyeja më e madhe se pse bullizmi është përhapur kaq shumë, sepse pala e tretë në vend që ta sulmoj kur e shikon këtë fenomen kaq negativ, treguajt pasive dhe mbas e prandaj është përhapur bullizmi nëpër masa kaq të mëdha sot edhe mesazhi që ju dhatë është me të vërtet më vend. Po mirë, familja, prindrit luajnë një rol shumë të rëndësishëm për temën që po diskutojmë sot apo jo Davida? Kush do të ishte një mesazh nga ana juaj drejtuar prindërve së fundmi? Patjetër, në fakt prindja është pika kyçe, pavarësisht se bullizmi e ka vatrën e tij në shkollë, por familja është ajo në fakt që bën diferencën, që fëmia tiet person që bie prej bullizmit apo që bien prej bullizmit por që arrin ta kapërceje. Por edhe jo kur familia nështë vetë është një nështë një nërpika që lejon që zhvillohet bullizmi. Në fakt, jita sot i ka përfshi prindërit shumë, punë, aktivitetet ndryshme, në një intensitet gjyrash që ato bajnë dhe në një kodë kufizume të kalume me fmitë, si të masë në fazën kur ato janë duke nërtu karakterin e tyne, apo jam të nërtu personalitetin e tyne, në është ta prindë kanë të fokusu më shumë në sigurimin e nevojave fizike, ekonomike, apo mirëqenje sociale, po themi, që të mi qkojnë kurse, qkojnë në aktivitete sportive të ndryshme, por harrojnë fakt, në është ta harrojnë një gjatë që është shumë afelësore, që kalimi kohës personale me fëmijët, apo dhe një rëndësi që ne bëjmë biseda thella, biseda të veçanta, biseda që arrin deri te zemra e fëmijës, është shumë më rëndësishme se sa sigurimi aty në nevojave të mëdha që i përmendëm më parë, fizike, ekonomike, apo ndjekje kursesh e gjëra të tjera. Familja këtu në fakt për mua është kyçe. Edhe në raste që unë kam tretu të fëmive që kanë përjetu, kur i kam pyetur se pse ke nejtë ka gjatë në këtë terren ka gjithë vështirë, fjallët e para ty në kanë qenë sepse ne i nësu në shpi mës me i tregu gjanët e vështire që ne kalojnë të shkolla, ne nuk ka kush në një qanë kur ne flasim për këtë, apo injorohen në familje, kur fëmijët tregojnë që po shahen, apo ndoshta edhe shumë prind tjerë mund të jenë indiferent, nuk e marrin konsiderat as pak këtë pjesë, e marrin si një gjë kalimtare, si një gjë se hajtë se do përballesh, do mësosh, bën indiferentin edhe gjëra të tilla. Në një kohë që atë në fakt du të marrin seriosisht kur fëmija shkon edhe flet se në qarë sulme është, në qarë situatet është, në qarë emocion është të zymta apo të vështira po kalon mendja ti. Pra ne familjes këtu në fakt duhet që çdo sinjal i vogël që fëmija bjen, çdo sinjal i vogël që ai ka vetë të fëmija i ti, mos ta lejë në heshtje, mos ta lejë si diçka që është kalimtare dhe do rikuperohet më vonë. Çdo simptom e vogël është një alarm, edhe është një
është një pengesë që bullizmi mos zgjerohet më tepër, nëse ju e vëreni shpejt edhe në kohën e duhur. Prandaj në fakt unë kisha më ju than prindërve dhe çdo personi që është i rritur dhe ka në kujdestari apo qoftë edhe ai që është vëzhgues, po themi, por që ka një za, ka një mundësi, ka një potencial që ai ai ta ngrihet zonin edhe të flasë, mos të rrihen heshtje ndaj asni simptome të vogël apo asni shqetësimi të vogël që fëmijët na përqojnë kur ato janë duke kaluar për situatën e bullizmit. Sa më shpejt ta kapim, aq më lehtë është shërimi. Sa më vështirë, sa më në hapa të avancuar ta kapim bullizmin, aq më vështirë do jetë shërimi apo rikuperimi i fëmijëve. Shumica fëmijëve në fakt që kalojnë përmes bullizmit apo fazës kur ushtrohet bullizmi mbi ta, shumica e tyre tregojnë që mendimet e tyre janë për vetvrasje, mendimet e tyre janë për shkatrimin e jetës, apo në një ditë kur ato do të bëhen të zotët apo të aftë apo të fortë, dëshira e tyre është që të hakmerren edhe të bëhen si ato që mbi to kanë ushtru bullizëm. Dhe pra ne kisha dashtë fort në fakt që prindërit edhe gjdo kusht tjetër që ka një pozicion që dritan fëmijët apo merret me fëmijët, mos jetë diferent kur shef grupe fëmijësh që sulmojnë një tjetër që është më i dobë, kur shef fëmijë që tregon simptomat e bullizmit, nesër ai mund të bëhet një fëmijë që ti mund të kesh probleme për ti dhe mos u anko, sepse ishe ti ai që nuk fole për te. Nesër ai fëmijë mund të jetë një person që bëhet problematik për qytetin dhe ne gjithë jemi ato që flasim kur ndodh një ngjarje në komunitet. Por në fakt, a do të ishim ne gjithë ato që do të ishim reagu kur aty ju bani pa drejt në moshën në cilën ai nuk mund të reagu vetë. Dhe mos i detyrojmë fëmijët në fakt që të reagojnë në mënyrë negative, që të na tregojnë forcën atëherë kur ato janë të rritur, që të na tregojnë pjesën negative, që ta ato kanë grumbullu në vogli dhe tani që janë bërë të rritur dhe në ushta kanë një pozicion njëtë në një farë forme të hakmerën. Në e ne që kena një ti diferent, apo në e të në që në pak kanë qenë ushtrus të një presioni apo bullizmi mbi to, kur ato ishin të vegjel. Pra ne e familja sa më pranë fëmijëve, sa më shumë komunikim, sa më shumë biseda, vogla, përfshirjen familje, tina bashkë të bëpun, tini bashkë në kur ndërtoni një piknik, apo një situatë në familje, tini bashkë kur bëni shëtitje, tini bashkë kur dëni me marrë vendime për shpinë apo për të ardhmen. Pra fëmija tjetë pjesë e gjithë bisede në nërtimin e strukturës familjare. Davida, të falenderoj shumë, jemi në fund të intervistës. Faleminderit për informacionin, për këshillat e bëra që na dhe. Kanë qenë me të vërtet një mesazh i mirë dhe pozitiv për ne që të ndoqëm dhe për ata që po të ndjekin. Shumë faleminderit. Faleminderit nga juve. Të përshëndes. Kemi ardhur gjithashtu në fund të programit të dashur miq, folëm për bullizmin me të ftuarit tanë edhe me Davidën. Uroj shumë që të kemi përcjellur një mesazh pozitiv edhe kështu e mbyllim programin për sot. Do shihemi herën tjetër me temën e radhës në Koha për të folur. Mirupafshim.